Mallkuar qofshi të gjithë ju o shqiptarë që suportoni që jepni dashuri birit kurvës. Ua qifsha motrat mu në pjesë keni të fala nga Zoti do vdisni me kancer të gjithë ju dhe familjet e juja që po suportoni Xhemalukun. Allahu ua marrtë jetën të gjithë ju dhe familjeve të juja që suportoni Xhemalukun. Xhemaluka është një motër qirë, vampir, pidh motër, rob qirë, që është qirë, gjyshja, halla, tezja. Njerëzimit, ky më pidh motrë duhet të vdesi me kar në gojë me gjithë familjen qoftë. Amin. O Zot, merre Xhemaluku me gjithë fisin e vet. Allah, bismillah. Allah, o Zot. Amin. Shkofsh në pidh motrë Xhemaluka me gjithë fisin tënd. Të qifsha lolën dhe këtë femrat e fisit që i ke prostitute aty në xhan Belgjikës. Do të qi rotë mu në pjedh. O Pukja motor qiri. Të gjithë motën gjithë shokët e mi Altin Pukjani që është gangsteri më i madh i Pukës. E filloje edhe nga vëllezërit e mi që janë nga Puka që ta ka qi motën brez pas brezi. Ta qif motrën Altin Pukjani vllai im që ka bizneset më të forta në Sarandë dhe në Tiranë. Altini është më gangsteri i Pukës, ta dini. Ta qifsha motrën pjedh. More vesh. O pidh motre. Ta qifsha nderin e fisit, se Pukjan janë njerëzit më të mirë. Por ti do jesh në Serbia, se plaka jote kishte qenë një Serbi, e ishte qirë me 15 serba, di, edhe ke dalë kopil ti, je kopil pidh motër, të qifsha rob që më dridhesh si kurvë, ta mem si pederast dridhesh kur kërcen. Ti je pederast 40 kilshe të qifsha grun pidh, o të qifsha familjen, o të qifsha nderin e fisit. Fisin komplet dhe burrat i qinë gojën byth. Të shkërdhefsha motrat në pidh. O Xhemaluka, o të vdek fisi me kargoj, o të qifsha komplet femrat, o të qifsha motrat mu në goj ty, o të qifsha të në fisi në pidh motre. Po do të shkërdhe rote, mu mes Belgjikës. Me telefonat që që do të baj. Se po të kem afër ta qi motrën pidh, ta pres bythën e gurmazin, të qifsha rob. O të qifsha gruan, o të qifsha farefisin. Po s'ka më pidh motër djalë në historinë e njerëzimit. Ju u qifsha motër që e suportoni vdekshit. Daj, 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 daj. Vetëm parfuma se na iku o babloka. Vetëm Pidhi motrës, u bëre ti rob qirë djalë. Birë kurve ti, Jo, bëre jo, ka unë. na po, se pa me mu. Me Xhemalukën, me Fajrin. Po ti kush je ti? Hmm? Kush jam unë? E, tani të pashun ty këtu. Po, tani më pa.